Nuk e vën akuzë. Çfarë akuzë kam vënë? Çfarë akuzë kam vënë? Po zotën, jo, Lola, kam respekt. Ose isha të fol për gjëra të tjera, vetë prap aty. Nuk e lë. Lola Doçi nuk më njollon dot mua. Ti më njollon se. Po më fal, falni se. Falni se, a mund të themi gjë? Vetëm një minutë. O Graciano, o zemra ime. Ti ke bënë akuzë që i përket Romeos jo kësaj. Ha. A ka mundsi? Pse s'e kërkon Romeos? Ai ke shkruajtur si ke shkruajtur? Vetëm unë. Pse s'e kërkon kësaj? I kam thënë Romeos. Po pse s'e kërkon kësaj? Se nga kjo ma ka thënë, s'ma ka thënë ai. Dhe kjo e di. Unë e kam parë nga kjo, s'e kam parë nga ai. Kaq. Maniversion model i dashur, maniversion model i dashur. Kush se çfarë versioni? Jo katër versione që ke dhënë deri sot. Prandaj doje që të rihesh si 2 ditë, që ta krijoje mirë gjën ti. Jo, mori, kam thënë 4 ditë me rozë, mo çka ashtu tha. Tumke. Po se nuk o meriton, nuk po më lë ke këtë prezente, por meriton. Nuk du ta hap, më fal. Nuk du ta hap, mor për Zotin, nuk du ta. Po, s'do ta hapësh për Zotin, vërtet e ke. Po, ai shatu fort. Po e vazhdo. Pse se kontrollon me kone çe? Po nuk mbyll dot, dola jashtë erdha këtu, erdhi këtu. Nuk mund ta evitoj në shtëpi, më meriton. As fund ty. Do doja të evitoja shumë. Nuk të shoh dot me nuk e di çfarë do të bëj. Më hedh mbi shtëpi një gjë dhe thotë të shoh do të bëj vetë sot vetë këtu për çfarë? Po të mund e evitoj çfarë? Më lër të hap, më thuaj për çfarë. Më lër të qe. Argumento. Për çfarë të akuzon? Më lër të qift. Jo, jo, pis nuk më. Zemra është e ftohtë shishja. Pis nuk më. Fruvita? Për çfarë të akuzova? S'ke argumente, normalisht, se e rrën atë. Po të lej kopra. Nuk do lvizu nga bari, hajde këtu vetëm. Nga këtu të ikë prapë të bari vetëm. Nuk do lvizu roza se bari. Dhurati jo nuk më dhe të shmonja. Pa ja, më më shqe. Nëse s'ka kur gjë, pëse mu shqecu? Ti eshe qetë, pëse s'ka kur gjë që të njëllos ty. Ti pe jep mendimin tonë. Ok, jo merito nuk du të hap fare. Ti po, e qëtë poshtë. Ti po e qëtë poshtë gjithë që që po të thotë kë, ti ok me vetë, se me kone shqecuar. Jo meritoni ka arte krevati, e di që po të rinë. Jo mërej, është momentin që ti, që s'ka kur gjënë këtë mes, e din që e vërteta jote është. O merito. E vërteta jote është. Jam njëri, i përmbaj vetëm shumë. S'ki nevojë me dalë nga emocioni se qaj po vazhdojnë. Për që po të akuzon e ty? Pse s'pi të regonë? Që po të regonë? Pse s'po të regonë, po thotë? Jo, jo, që po të akuzon ty? Pse s'thu që më Romeot ka shkuj mesajë dhe unë nuk i këpem do? Iku kjo, iku kjo, po pse i thua të jo kimin një tjetër? A i thotë Romeo ka. Po i thëmë se ka akuzu për disa gjithë. Romeo, thotë ka, Romeo. E ka, o ju, nuk ka njësë për te gjë. Ka njësë për 4-5 versionet. Po pra, po ato 4-5 versionet i ka për Romeo, nuk i ka për ty. Jo, më implikon dhe mu se thot, keni kimi, si e pas ka kimi na i në muri. A, ka thonë, keni kimi, apo ka i kimi? Jo, më jo, ka thonë a i, ka dalë edhe në klip. Ka dalë edhe në klip, në kaj. Pse? Në ka thënë Graciano, po të kishë qënë beqarë, duhet ishë të lidhë barë se keni kimi me njëri tjetërin. A mund të të themë diqka e mora veqë, mas ka futë edhe këtë. Mos ma hapë mas i temë dhe... Se pra ndajmë ka bo për shtypje. Se si jam mirë, thash, mos ma hapë, më ka ngarku, nuk mund të amaj. Vetëm, po zdo rritë për ishe menë që në përshë. Po të që i ngarkuar. Kaq, po së më ka ngarku akuza, a i që sa më ka ngarku këgjë.